Besoj që se cilës nga ka ndodhë të pak të njëherë me u trajtu në mënyrë të recetave tradicionale prej nanave tona, me kos, me jogurt. Kështë ja bojmë do këtë ende ne kështë si popën. Po sa funksionon kjo? Funksionon paka shumë si pas eksperiencës? Unë mendoj që nuk është se funksionon realisht, po nga që është eftoft edhe na e pa ndjesin si kur po na ndihmon diçka, po realisht nuk është se funksionon diçka. Okej. Është dhe më thonë është aty për aty. Është aty për aty, thjesht momentale. Po, për shembull, e ceket që për fëmijët është rrezik me i ekspozu ndaj diellit, po për të moshuarit, a vlen e njëjta? Normalisht që vlen për të gjitha moshat, po ne, moshat nga periudha adoleshencës e më tutje, lëkura jonë e merr një farë mbrojtje, normalisht, edhe çdo vete kemi ma shumë vite që rrezet e diellit vetë se deportojnë organizëm, edhe mësohemi paka shumë, normalisht që trupi mësohet. Po, bebet janë aq të ndjeshme, sa që edhe një pjesë, një krem të vogël, të thjesht, me apliku normalisht që kam i kryu një farë irritimi, eriteme, andaj duhet me pas shumë kujdes për bebet. Okej. A duhet të përdorim krem mbrojtës të pyeta edhe ma herët kur jemi në ambientet të mbyllura? Po, patjetër. Patjetër? Patjetër, po. Do më thonë ekziston rreziku prapë? Patjetër, para se dalim, ne gjithmonë duhet me apliku. Po të flasim pak edhe për solariumin. E kemi pas temë edhe sot në pjesën e parë të emisionit, edhe thamë që e kemi dermatologën që mundet më na kallëzu mas mire se a ka ma shumë efekte negative apo pozitive solariumi. Sipas OBSH-s, normalisht që solariumi konsiderohet mos aplikohet asnjëherë. Sipas organizatave botërore shëndetësore. Gjë që është mjaft e rrezikshme sepse nëse ne nuk e dim se çfarë lloji të nevuseve kemi në trup dhe futemi në solarium një herë, dy herë, tre herë, pastaj vjen deri tek mund të vijë deri tek karcinomat e lëkurës, gjë që është diçka mjaft shumë e rrezikshme. Për atë ceka që duhet gjithmonë, domethënë të kemi një konsult paktën me një dermatolog, andaj tash është edhe pjesa pozitive e një, për shembull kemi vitaminën D e cila është e ulur, në disa raste edhe na ndihmon, nëse solariumi ndihmon normalisht se ke rrezatimin, e ndihmon edhe trupin ton të prodhojë vitamin D, sikurse edhe dielli, rrezatimet e normale. Po, për mu, unë nuk e kisha rekomandu me thonë që po, okej, është në rregull se nuk është diçka që lejohet. Tash ka ndalë edhe aparatura mjekësore, ma të reja, që veç se nuk kemi depërtimin e thellë të rrezatimeve, po që kemi një farë mbrojtje, por prapë se prapë nuk mund me dalë me thonë që po, është që më fundit solarium pas një lloj problemi. Okej. Po a është solariumi më i dëmshëm apo rrezet diellore më të dëmshme? Solariumi është më i dëmshëm normalisht, po rrezet e diellit janë dëmshme në momentin sidomos orës 12:02, është e periudha që i kemi shumë më afër, domethënë deportojnë më tepër në lëkurën tonë dhe për shëndetin janë shumë më të rrezikshme. Pra edhe këto aparaturat e reja që janë dalë që po bojnë reklama që kishe nuk është më rrezik, prapë është e dëmshme. Prapë është e dëmshme. Thash, ka aparatura më të sofistikume tash, edhe janë po tregojnë që nuk kanë dëme anësore, efekte anësore, po prapë se prapë nuk mund të themi që 100% ta rekomandoj më fund. Çdo solarium që shkon, që e kite, për shembull, prapë nuk është ajo qasja se në çdo anë, çdo letër, nuk është përqindja e saktë 100% themi që po shlirë mundesh më fut. Nuk ta jep atë përgjigje pozitive se besoj që asnjë. Njëra ndër efektet kryesore negative dhe të ekspozimit ndaj rrezeve të diellit edhe në solarium është plakja më e shpejtë e lëkurës. Sa është e vërtet kjo? Është shumë e vërtet, sidomos lëkurat që janë më të thata e plaken shumë më tepër. Normalisht nëse nuk kemi përdorimin e kremrave, edhe të rrezeve të diellit, edhe e njëjta gjë është, domethënë, thjesht si te solariumi, si me anë të rrezeve të diellit, nëse nuk aplikojmë mbrojtje apo krem hidratuese, gjithashtu edhe antioksidantë, si për shembull vitamina C, kemi me pas, kanë me na u shfaq hiperpigmentime, ka me ardhur deri te plakja e parakohshme, domethënë ka me pasën gjithçka është në dëmet lëkurës, realisht.
Po, për verës, rekomandohen shumë produkte që e mbrojnë lëkurën, po cilat janë ato esenciale që duhet çdo herë t'i kemi në çantë gjatë verës? Po, e ceka vetëm është se duhet SPF-i, duhet hidratuse, duhet gjatë verës dhe mos ta hidratojmë trupin të pim ujë, ma tepër. Kur themi ujë, nuk themi lëngjet, si për shembull, si janë pjetë e gazume, apo